e trisht ndahet nga jeta në moshën 34 vjeçare futbollisti shqiptar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sporti shkodran dhe jo vetëm, mëngjesin e sotëm ka marrë një lajm të trisht duke qenë se është ndar nga jeta në moshën 34 vjeçari Ermir Lera. Futbollisti I skuadrës së futsalit kishte pësuar një aksident me makinë pak ditë më parë. Plagët e marra në aksident kanë qenë të rënda për lojtarin, I cili pas 10 ditësh në reanimacioni nuk ka arritur të fitojë betejën më të rëndësishme, duke u ndarë nga jeta në mënyrë të parakoshme. Lera mbahet mend si një nga lojtarët më të talentuar të skuadrës shkodrane, ku me ndeshjet që ka bërë dhe golat e shënuar, është kthyer shpesh herë në protagonist. Redaksia e Panorama Sport I shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes dhe të afërmve të Ermir Lerës.